Mrama, përshëndetje njërë së dashur, përshëndetje. Sonte do flasim për vlerën e femrës, edukata në familje, edukata në shkollë, dhe janë tema shumë transishme. Dhe pak sa të kyqen alama shumë persona, dhe do filloj pastaj me temën, sa të mblidhemi alama shumë. Shpresoj se jeni mirë të gjithë njerëz të dashur. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje, njerëz të mrekullueshëm. Për para se t'ja fillojmë me temën, kemi qesh me një postim sot, unë një 20 herë kam shikuat kërsimin ati personi që zinte peshkun, dhe thash përndaj me juve, sepse vërtet këto ditë na duhet me qesh pak, na duhet pak knasi edhe të qeshura, sepse të gjithë kemi pa vetëm lajme negative, dhe natyrisht se ka arrit edhe te unë ajo situata që të gjithë e dim. Sot pikrisht punova me një vajzë e cila ka 11 vjet dhe aq shumë ndikim kanë fjalët e njerëzve tjerë, por edhe blokadat edhe bindjet e familjeve, bindjet e prindërve, do hym thellë, sepse vërtet është një temë e rëndësishme dhe do hym thellë tek programet e tona dhe tek vedia kolektive, ato se çfarë po ndodhin dhe natyrisht se nuk do paragjykoj, nuk do gjykoj asnjë njeri, edhe as ata të cilët urrejnë ose bëjnë gjëra të këqija, ashtu si ne quajmë të këqija. Para se të hymë hala ma shumë në këtë temë, unë duat ju të regoj një tregim, ndoshta keni në dëgju ndo një herë nga unë. Një plak e ka pas një djalë edhe një kalë. Edhe njerëzit e katunit i kanë thonë, a, sa keq ti ke vetëm një djalë dhe vetëm një kalë. Dhe ky personi ju ka thonë, ndoshta. Pastaj, ati personi një dit i del kali nga shtëpia dhe i humb dhe njerëzit i thojnë, ua, sa keq, ke humbur kalin. Dhe ai i moshuar i thot, ndoshta. Pastaj, mbas një kohë, kthehet kali me shumë kuaj të egjër tjerë, dhe njerëzit vinë dhe i thojnë, ua, sa mirë, tash ke shumë kuaj, ky thot ndoshta. Pastaj një ditë djali hypet në kal dhe rrëzohet e thënë kamën, sepse po ja shkurtoj pak, por ndëgjoni, sepse mesazhi është me rëndësi. Kthehet ai djali, në fakt rrëzohet nga kali dhe e thënë kamën. Vinë njerëzit dhe i thojnë këtij të moshuarit, o, sa keq, djali ytë është rëzu e ka thy kamen, ky thot ndoshta. Një dit vinë të marrin djemë të ri që të shkojnë për me luftu dhe djali i plakit shpeton sepse nuk mund të shkojnë atë gjendje. Fakt, nuk e marrin për me shku me luftu. Dhe njerëzit vinë dhe i thojnë, ua, sa keq, sa mirë, në fakt, se djali ytë nuk ka nevoj me shku ushtar dhe ti e shpetove, djali ytë shpetoj. Dhe ky i moshuar i thot, ndoshta. Me këtë tregim deshat ju them njerëz se nga njëherë pikpamja jo në disa situatat e jetës është edhe nga përvojat e tona, unë ato se qëfar kam mujt me i pak të ditë të njerëzit, kam pa shumë frika, shumë frustrime, shumë negativitet, mlef, urrejtje.
dhe kam marr disa mesazha nga femrat të cilat e kanë përjetu të njëjtën dhe asnjëherë nuk kanë guxuar me fol. Dhe du që këtë live, këtë video që pe baj, këto mesazhe që pju jap juve me mbet këto, dhe do e keni natyrisht se do e ruaj këtë live, do e keni këtë live, do e postoj edhe në YouTube, që të gjitha ju që keni përjetu diçka të tillë të kuptoni thelbin, të kuptoni bindjet e juja, të kuptoni se sa i rëndësishëm është edukimi, e sidomos edukimi në edukimin e vete, sepse shumë nëna pyesin Valentina se si ta edukoj fëmin tim. Unë them eduko veten, sepse fëmia ty të shikon. Fëmia të shikon ty. Nëse dy prind fjalosen, nëse baba i sillet keq me nanën, fëmia e shef, ajo është shkolla që ti e t'ia dhon, ajo është edukimi që ti e t'ia dhon fëmijës tan. Për këtë arsye njerëz, mungon edukimi dhe puna me veten. Pse ja përmena atë vajzën 11 vjeçare që un kam punu sot me të, sepse gjatë terapisë që un kam bë me atë vajzën, edhe nana vet ka terapu veten. Do thot kanë qaj dyjat, sepse ju kanë kujtu gjitha situatat që dhe ajo i ka përjetu të njëjta. Do thot, në vetëvlerësimin e ult, vetëbesimin e ult, vetëdashurin e ult, e ka marrë edhe vajza nga nana e vetë, nga blokadat e nanës vetë, e ka marrë të njëjtën, sepse ne njerëz të dashur, dhe gjoni mirë, ne japim atë çka kemi, nëse kemi dhimbje, ne do lëndojmë, ata të cilët lëndojnë, janë kanë dhimbje, aty ne ju dhem dikon, as kush që është i lumtur, është i plotsum, nuk kam i dhënë dikujt një mesazh negativ, nuk kam i shkruar dikujt negativ, nuk kam i shoh dikujt në rrugën ose nuk kam e qesh dikan tjetër. Të gjithë ata që e bojnë sepse duan të ndihen pak më mirë se si janë për momentin. Dhe kjo nën ka mujtë sot me i pa blokadat e veta, me i pa disa gjona mënyra se si janë sill njerëzit tjerë me ta. Ka mujtë me pa veten, të vajza vetë. Sepse është bulizu me atë vajzë dhe është u bajende dhe unë jam të punu me ta. Tjetra njerëz të dashur. Bol ma me dhonë për gjithësin atje jashtë, ti si kur prind, a i fmi ka artë e ti, sepse ne mendojmë se ne i zgjedhin, për në fakt ata si shpirt në zgjedhin neve. Është detyra jote me verejt fmin tanë, me shiku se si është, si ndihet. Unë nuk lejoj që fëmia jem me hymrena me shku drejtën dhomë pa e verejt një herë, pa e përqafu, pa e pytë si ka kalu sot, qëfar dite ka pas sot. Vereja një emocionet fëmive t'juve, mësoni se sa i rëndësishme është inteligjenca emocionale, empatia ndaj njerëzve tjerë. Nëse dikuj i duket forcë, i duket fuqi me shadikan, mësoj e fëmin tanë se nuk është ajo, nuk je i forti nëse ti ullë dikan poshtë. E mbi gjitha njerës të dashur, është me rëndësime marë përgjësin gjithë të cili individ, sepse nuk ka faj shteti jini ju vetë. Përgjësi njerës të dashur, ti je shoqëria, ti je shteti, sepse masa që ka ban njerës, është e fuqishme, sepse ju, mund të them hipnoz, hipnotizoni njeri tjetrin, me laj me loj, dhe nuk janë të bo krim, vetëm disan krim, po bojnë edhe mediat njerës të dashur,
Vjen keq, unë nuk du të paragjikoj, nuk e gjykoj askënd, por du që të vetëdijsohesh ti se ke përgjegjësi që shpërndan gjana negative të arkohen. Ke përgjegjësi sepse jete infektu negativisht një popull. Është përgjegjësi njerëz të dashur. Nuk du, e di se kam këtu njerëz që janë që merren me media. Nuk është ky gjykim ose share, sepse unë them, mund të gjujnë me gurë vetëm ata që nuk kanë gabu asnjëherë. Nuk du me gjyku askan, thjesht me marë përgjësin se si kur si unë që kam përgjësin se qëfar flasë këtu. Ti ke përgjësin se qëfar po shpërndan tërë kohën, sepse po hipnotizoni negativisht një popull dhe kjo është përgjësi e jotja. Përgjësi e di unë të kuptoj se donë me nëzirë lekun, donë me pas një rogë edhe ti ke fëmin shtëpi, edhe ti donë me, donë një dërgu shqim fëmive tu. Por pyte vetin a jam të bo mirë për poplin tim këta shka jam të bo. Njerës të dashur, mos fajsoni tjertë, ne si popull kemi pikrisht njerëzit të cilët pasqyrojnë masën atje naltë. Kuptoni mirë, e disa nuk dojmë me pranu se na jemë përgjegjës për disa gjana, por aty fillon ndryshimi. Aty fillon ndryshimi njerëz, fillon ndryshimi kur ne marrim përgjegjësin, se ne mujmë me bon ndryshime, sepse ndryshimi fillon të shpia njerëz, ndryshimi fillon të ti, se ti kime ndryshu, ti kime eduku fëmin ma ndryshe. Mos ja jep një përgjegjësi as shkollës, as shtetit. Nuk mundesh me lënë përgjegjësi për jetën tënde dikan tjetër. Masa do të më ndryshojë njerëz të dashur. Masa. Çka kanë bën këtë kohë që kanë shpërndarë gjitha ato lajme negative? E kanë forcuar negativen. E kanë forcuar, i kanë dhënë ushqim. Kuptoj të gjitha ata që e bojnë, nuk mundem me urrejt asë një nga ata që e bojnë kësi loj gjonash. Sepse unë e di se ata nuk e din se qka janë të bo. Nuk e din se ai tjetri që po i shkaktojnë dhimbje është vetja jote në një verzion tjetër, në një trup tjetër. Njerës të dashur, merë një përgjësin, vere një fmite juve, edukoni vetën, pastroni vetën, sepse në automatizm ju disa gjora ja jep një fmive, jo vëdishëm jep një. Kjo nana sot, ishte një shembol, vërtet që unë t'ju të regoj edhe son të juve, ishte shembol se ajo e pa vetën e vetë, se ja ka dhonë fmizve disa gjora, jo vëdishëm, por aty fillon kur ti vëdison. Du të mu pastru një popull nga gjitha ato e sidomos të femrat të cilat kanë pa gjyshet, kanë pa nanat, kanë pa rrethin ku femna nuk është vlerësu dhe ato e kanë marrë se ashtu është okej. Nuk është okej, se nuk duhet me na dhonë vlerën neve meshkujt. Ti duhesh me vlerësu vetën. Ti duhesh mu bëhe pa avarur, ti duhesh mu eduku, ti duhesh me vlerësu e me dashtë vetën e mos me pranu ma pak, mos me pranu ma pak se dashuri i respekt. Kuptoni njerës, mos me pranu ma pak, nuk janë ata tjerë, është njëjtë si kur, shikoni njerës, është njëjtë si kur me këta që kanë gjyren ma të mbyllur, ata automatikisht ndihin ma keq, sepse janë ma ndryshe. Dhe ata veti tërheqin disa gjana, kurse shikoni Barack Obama, Oprah Winfrey, kush i shikon ata si kur të zi, ose, pe them tash, si kur zi, su në thamë në gjyren ma të mbyllur. Por pe flas në gjuën me më kuptu. Kush i shikon ata? Ata kanë vetë besim, ata e dojnë vetën. Punoni femra në vetë besimin e juve, në vetë dashurin, sepse unë po kam pa pikrisht jetën që nuk kam dasht me pas as me jetu. Dhe është në genet e femrave tona, unë kam pa, unë e kam shiku gjitha videot, kam pa atë
protestat, gjitha i kam shiku, kam pa femrat frustrume, të frikshme, femra me dhimbjen e vete, sepse kan pa dhun, kan përjetu dhun ato, kan pa dikun dhun, dhe i dhemb. Por ne duam ta shkëpusim këta, dhe është tek ne, sepse ne femrat lindim. Ne lindim dhe ne kemi në dorë me eduku një gjenerat të shëndosh, një gjenerat shëndetshme, një gjenerat që ka empati ndaj atij tjetrit, një gjenerat që ka inteligjencë emocionale të zhvillume, një gjenerat që ka mirë kuptim, një gjenerat që e pranon atë tjetrin, natyrisht pranon veten, e pranon atë rëdha tjetrin. Dhe është ma shumë të ne femrat, nuk kanë me shkujt ma shumë vlerë. Nuk kanë. Kush jav ka dhonë aty në vlerën ma të madhe? Kush jav ka dhonë vlerën ma të madhe? Jo, Asam, nuk është dikush ma i fort ma shumë ose ma pak. Nuk është dikush ma i vlefshëm ose ma pak. Të dy gjinit janë me rëndësi. Të dy gjinit janë me rëndësi. Dy gjinit e kanë vlerën e vetë, e kanë funksionin e vetë në këtë tokë. Dy gjinit janë me rëndësi. Femrat e dashura, mos ja jepni përgjegjësinë dikujt tjetër. Është në ty që ti ta vlerësosh veten, është në ty që ti të mos pranosh ma pak. Dhe një diçka që më vjen prej disa femrave të cilat keq trajtohen, thojnë Valentina, dhe atër mu më kallën krejt alarmat, Valentina për hatër të fëmijëve. Ua! Për hatër të fëmijëve, ti për hatër të atyre për jamëson fëmijëve edhe dhunën. Po pranonën dhunë edhe ti po emëson ata se duhet aj me pranonën dhunë. Kjo është mësimi që ti e t'ja dhonë fëmijës tanë. Bash për hatër të fëmijëve, mjafton fëmijëve një mami e njëna dashuri, vetëm nana mi dhonë dashuri, edhe mos me i përjetu disa gjana. Ua, njerës të dashur, për hatër nuk jetohet me dikan, për hatër fëmija ytë nuk ta dëshiron ty, që ti me pranu dhunën, që ti me pranu ma pak, jo vetëm dhunën fizike njerë, sepse është dhuna psiqike që është shumë ma damshme, sepse e di unë shumë mirë i kuptoj disa femrat e cilat nuk e kanë forcen me vendos, me dal nga aty se ku janë, sepse aq shumë i kanë bindë se nuk janë të vlefshme, se nuk je as kushi, se ti nuk ku aq shumë janë të bindra sa që ato nuk e kanë guximin me dal pi aty, ose me marrë një hap ma ndryshe. Shkojmë të tema tjetër njerës të dashur. Kuptoni edhe njëherë javë kthej. Vlerën nuk duhet me ta dhonë një mashkull ty. Ti duhesh me vlerësu vetën dhe ti ke me reflektu. Isha para se tash po lidhen vetë, fjallë, isha një takim dhe një mashkull i afrëm, thot, ishim me disa shoqni, thot, Valentina nuk e ka pas lehtë me dëpërtu me gjitha këto gjana, sepse meshkujt shqiptar, dhe më thonë, nuk e vlerësojnë, thonë, unë stop. Ja kam ndërprej, thash, stop. Unë nuk e mendoj ashtu, nuk jam e bindur ashtu, dhe unë kam meshkujt mrekullueshëm që më ndjekin, kam meshkujt mrekullueshëm që kam punu me tani me një, kam meshkujt mrekullueshëm në rrethin tim, unë nuk i shikoj ashtu. Nuk është ashtu. Kam meshkuj që e vlerësojnë atë se çfarë unë jap. Dhe është e vërtet. Sepse unë nuk e reflektoj këta. Unë nuk e reflektoj as nuk e vlerësoj vetën ma pak. Kuptoni njerëz, të dy gjinit e kanë atë vlerën e vetë. Tjetra njerëz të dashur, sepse jeni kaq shumë këto. Kuptoni se duke shpërndar gjana, sepse reagimi juve, Valentina, fol diçka, bani postim, Valentina, pse s'po thu kur gjana,
un nuk kam, mu mu kanë idhnu njerëzit, që un nuk kam shpërnda fëmi, të qajt, të varfër, gjitha, nuk do e bej. Nuk do shpërndaj dika. Nëse un duhet të bej diçka, do jap, do ndimoj edhe e bej. Por nuk do shpërndaj, sepse njerëzit e cilët ndjekin faqen time, duan të ndëgjojnë një fjalë të mirë, duan të mësojnë diçka, duan të marrin diçka dhe ju të frustrohen dhe të futen alama thellë në negativitet. Me gjitha ato që janë shpërnda, ta kuptoni njerëz, ta kuptoni fuqinë, fuqinë e vedijes kolektive. Janë sforcu të këqijat, por ekziston shpëtimi për gjithë cila, edhe për gjitha ju femrat e cilat më keni shkru, se i keni përjetu, edhe si fmi disa gjana, edhe matritur, edhe nga njerëzit të afërm të cilat ju dhem shumë, edhe për ju ka rrug dalje ta dini, ta kuptoni edhe ta dini shumë mirë, se nuk e keni idejnë që kam kalu krejt, edhe mu i sot me jetu në pache dhe lumëtër. Idejnë nuk e keni, për këtë arsye njerëz të dashur, edukoni vetën, pastroni vetën, sepse ne i japim, gjona që kemin veti, i japim me tutje të fëmija ton, të gjeneratat e reja, dhe unë jam shkput nga disa gjona, por jo të gjithë e bajnë, dhe ju muni me marë vendimin që me punu me brendin e juve, ajo nana sot që punova me atë vajzën, ajo e pa vetën duke terapu në vajzën e saj, ju këthy krejt filmi i saj, e pa se kjo ja ka dhonë disa bindje, kjo ja ka dhonë atë energji, jo vetëdijshëm, jo me fajsu askan, vetëdijsim, mediat, vetëdijsojuni se sa jeni të hipnotizu negativisht popullin, edhe ju njerëz, edhe ju që mendoni se nuk jeni hejtera, ose që nuk jeni damshëm, vetëdijso vetën me një mesazh që ti ja shkru një personi, një vajzë të re, që i thu, o, sa trash qenke, ti nuk qenke për rrjetet sociale, ti s'qenke kështu, dhe më thonë, sa dam munësh mi ban, a din sa vajzë të reja, më lajmëronë, më shkruin, të reja, shumë të reja, Valentina, më duhet unë njëherë të djerin nga iluzioni, të ju tregojnë se nuk është Instagrami, nuk është ashtu jeta njerëz vashtu si shduket në për Instagram, mjam djera të iluzion, nuk duken femrat bashkë ashtu perfekte. Dhe gjitha këto gjona njerëz, tjetra njerëz të dashur, e di se kam këtu psikologë dhe kam këtu edhe mjek, edhe mësusa që janë të mdjek, i kam disa shoqnit mrekullushëm, që punojnë me vetë dhe e bojnë punën e vetë me pasion. Njerëz të dashur, kuptoni fuqinë e meditimit, uroj që së bashku ne kena me manifestu që një dit do jetë, do meditojnë në nxënësat, para se me fillu mësimin. Uroj ta manifestojmë ne këta bashkë, që në shkolla kam u meditu, ata fëmi që meditojnë, ata nuk mujnë mi bon dikuj diçka, se ata verejnë çdo lëvizje të vetën, janë të vetëdijshëm për vetën, janë empatik. Tjetra njerëz të dashur, mungon edukata seksuale në shkolla në Kosovë, në Shqipëri, Maqedoni. Nuk jam, nuk e di, nuk kam shku në shkolla atje. Por mungon kjo, mungon të flitet haptas. Mungon të flitet haptas një vajzë të fletë për trupin e vetë, ose një mashkull në pubertet, ta vetë knaqë trupin e vetë. Mungon edukata seksuale, ndrydhet energjia seksuale dhe pastaj ndodhin kësi gjana është njerës të dashër. Duhet punu me shkakun, jo mu marrë me pasojen, gjitha këto dit i një marrë vetëm me pasojen, unë që 10 vite po punoj me i shëru shkacet e juja njerës, me punu me shkakun, me punu mrena, mi ndryshu disa bindje, e din fillim edhe unë e kam verejt vetën se po flasë si kur nana jeme, ose po veproj, si kur unë e kam një nantë mrekullushme, por natërishë se maheret i ka ba disa gjonat jo vetëdijshëm, kam ba dhe unë jo vetëdijshëm, kam reagu e kam dzanë vetën të folë si kur njerëzit tjerë.
Janë programe njerëz të dashur, janë programe që ne i marrim për njerëzve tjerë. Nuk e ka, nuk e kanë fajin, se ju jeni masa, ju e keni ndorë vendin. Largoju një prej asaj njerëz të dashur, largoju një prej asaj se ka faj aj, ka faj ky, ka faj aj. Paqa, fillon, edukata fillon në shtëpi, paqa fillon të ti. Ti ai që kemi shpërën, ti ai që kemi shkon zingjir, zingjir njerëz të dashur. Prindër të dashur, merrni parasysh se ti je përgjegjës deri sa fëmija yt të bëhet i pamvarur, deri sa fëmija yt i kalon 18 vjet, ty kanë me të ardhmë të vet. Atëherë, unë them, okej, unë nuk jam një nën që ju rri fëmijëve në kokë, që i kontrolloj non stop ose bëj diçka, por i verej fëmijën e mi, a kanë nevojë diçka, jam aty për ta, nuk ka koda, nuk ka telefonat kodum ose diçka që na nuk mujmë me i shiku ose me i pa. Unë kam dy fëmijë në pubertet. Unë nuk po verej diçka, sepse nuk kam lufta me ta, nuk kam kundërshtime me ta, por jam këtu, edhe pse e bëj këtë punë, edhe pse unë jam këtu. I verej, vereni fëmijën e juve se çka janë të bë. Vereja emocionet, çka ka nevojë. Mos i futni fëmijën e juve ala më shumë negativitet të i fol keq për trupin e tyre, për seksualitetin, sa është diçka marrë, sa është diçka keqe, edhe hiç nuk i asoj atyre bindjeve se dikush ka fol dikun në media, ku diu ndonjë hoxhë ose dikush se kanë këtare të se këto. Jo, shikoni njerëz të dashur, është bën një statistikë në Gjermani të femrat të cilat janë janë përdhunu, do më thonë, nuk kanë qenë të veshur a shkurt. Jo, ne duhet me punu me vetën, duhet me punu me vetën. Ne do të me punu, prindi, babi, se si silët me mamin, a i djallë do silët me një femen jashtë. Ajo është edukata që një t'ja dhanë. Raporti me femrën e parë, djalli femër, është raporti që ai ka me pas me femrën tjetër jashtë. Apo kuptoni? Është gjithçka program. Ne verejmë. Verim. Dhe natyrisht nëse edukoni fëmijën në atë mënyrë që ka vlerë vetëm pamja jashtë dhe jo gjonat e vogla, buzëqeshja, falënderimi, nëse vetëm këto, ajo do i bëj gjitha që mu duke vleshme, sepse nuk e ndjen vetën si të vleshme, do ekspozoj trupin, do tregoj trupin, do dali, do bëj gjitha që kërkoj vëmendjen e njerëzve, që t'ja vërtetojnë tjertë se ka vlerë, sepse ajo po bërtet prej vetë vlerësimi t'ullës edhe prej vetë dashuris t'ullët. Po bërtet, po kërkon. Dhe të gjithë ju që keni punoni rjetës sociale njerës të dashur. Mos i meni seriosisht mesajet negative që ju dërgojnë. Ajo është mesazh i atij personit që janë t'ja dhanë vetës. Ai ka nevojë me dal dikun më duk interesant, sepse nuk ndihet mirë brenda vetës. Ju thash, një person që është mirë brenda, ai nuk e ka për nevojë me komentu dikan negativ. Komentet negative njerëz. Mos i merrni si diçka personale, nuk ka të bëjë me ty. S'ka të bëjë me ty. As ata nuk i gjykoj. As ata nuk i shaj. Thjesht, ata po bërtasin për vëmendje, po bërtasin për vetë dashuri, po bërtasin. Janë të shprazë këtu mrena, kanë dhimbje, ju dhem dikun dhe dojnë me bëndi shka që mundi pak ma mirë. Dhe e di se gjitha këto gjona juve do ju mësojnë diçka njerëz, do ju mësojnë, unë jam shumë e bindur sa do që ne flasim ose të gjithë shpërndajnë që ato nuk mund të qetsojmë gjendjen e prindrëve të asaj vajzës, ose, por jam shumë e bindur se natyra as kanë nuk e sjell këtu, as një shpirt nuk vjen parsy, as një shpirt nuk vjen pa
pa arë me plëcu dishka këtu, pa arë me ba dishka këtu, dhe jam shumë e bindur se ajo vajzë ka arë me një mesaj shumë të madhë, sepse shumë femra ju kanë zgju ato, të cilat duhet mi shëru tani, dhe nëse shpeton ajo shumë jeta, me atë se çfarë i ka ndodhë, njerës të dashur, ndoshta është ky misioni i saj, sa do që i vështirë tjetë, e di se, disa nuk kanë mujtas me paramendu ato momento se ato gjana. Por unë mendoj se gjithçka ka një mesazh dhe kuptoni femra se ju duhet me punu me veti. Unë shtju fol një person që është shtyp, është ndrydh. Dhe nuk ka mashkull këtë botë që mundet me ma ullë mu vlerën time. As nuk e kërkoj me më vlerësu. Okay? Mas pari vlerësoj vetën, e du vetën, e vlerësoj vetën pa gjonat që unë du. A mu ka dash me depërtu mbi gjitha këto po, ju duhet forë që duhet gudzim. Por tia jo, që lejan, përgjësia, tia jo që lejan. Tia jo që lejan, ma pak se respekt e dashuri. Ti e ajo që le janë. Dilni nga viktimizmi njërës. E din ata që kanë qenë të kursit, disa kështu i kam shkun dhe më kanë falenderu në fund. Kure jam bo serios unë, kanë fillu krejt me më shiku kështu. Pak nuk është serioze, vjen prej shpirtit, vjen prej asaj që ka unë jam. Unë sot e pata një biset dhe thash, edhe mi mbyll krejt rrjetet sociale edhe mi humb gjithë ta njerëz krejt, unë prapë e baj këta. Sepse ne nuk bëhemi asqe, ne veç jemi ne ajo. Dhe nëse ju filloni mi jetu gjona që ju doni, e vlerësoni vetën, e doni vetën. Një mashkull nuk është plëcim për ty, është një bonus. Nuk është aty me të plëcu, me t'i plëcu ty gjona të tua, me të shprastir, nuk lindim të shpras, në vim vetëm. Nuk vim për gjysë dhe një gjysë me tjetër një nga plëcën ato e në mungesa. Kur ti ke mjaf dashurin vete, ti shpërndan me një person dashuri. Ajo është e pastër. Tjerat janë barsi emocionale, janë shërimet fëmis më rrenshëm. Ne, unë e di se ne mund të bëjmë shumë ndryshime, unë vërtet njërës të dashur ka pas momente në fillim kur kam fillu, kam pas shumë komente negative dhe edhe mu më është dashtë më konfrontu me shumë gjana dhe mesajji shembo kur mu një vajzër e më ka thonë ti e mama jeme që unë se kam pas kur ose ti e mama jeme që s'ka dit me duku ose ti e mama jeme që ma ki shpetu jetën, kam dashë me mytë vetën, për mu njerës të dashë, mu muni me më shkru qka të doni, muni me më thonë qka të doni, dhe gjitha ta hejterat që pi maltretojnë, ose pi posilin kesh me këto vajzat e reja sot, ose me djem pa marë parasysh që ku jam, muni me më shkru qka të doni, shpraznu në mu, sepse unë asë një sen nuk e marë personale, vërtet se jam aq mirë dhe jam aq në harmoni me vetën, sa që mesazhet e tua nuk mujnë me ndiku të onë. Thjesht, kuptoje se ti e ai që jetë e njësa ta, kuptoje se mund është mundi mirë dhe pa lëndu dikan, mund është mundi mirë, vërtet, edhe pa e komentu dikan negativisht, edhe pa e adhan dikuja të ndjenjen e keqe, se e di se për momentin është ajo që ti mund është me adhan, por ti ke shumë ma shumë, unë e shofa ta që ti nështë ta nuk mund është me e pa për momentin në ty, unë e shofa dritën që është mrena teje, mbi programin, mbi ato lëndimin, mbi ato gjonat, për këtë arsye njerëz meditoni, pastroni vetën, një njeri që ka pastru vetën ka artë dashuri, atë që ai mundet me dhonë është vetëm dashuri, e fatosi, dhe në natërezi, jo. Shikoni, nuk du me e bon vetën dishka si të shajt, amo vërtet, unë nuk mund t'i urej as këta, unë e di se këtune ku ju dhembë, dhe unë du mi thonë që gjithë njerëzit me marë përgjësin për gjona që po i bojnë, ta merë një përgjësin, nuk para gjikoj asken, por merë një përgjësin, sidomos ju media, që një koment negativ që i bojnë, dikun ju e bani aty titull,
e bani titull dhe ju jeni te forcu negativitetin, jeni te rrit ata. Dhe kujdes, kujdes me gjitha këto gjana, sepse një popull po e ndëgjon, një popull po e shikon, dhe jo të gjithë janë të vedishëm dhe mujnë me heka ta mos me shiku ose mos mu marrë me lajme, sepse disa dhe i kërkojnë, sepse janë atë energji dhe kërkojnë gjana negative që mja vërtetu sa ashtu ashtë. Meditoni njërës të dashur, uroj që e kemi këtu kemi dhe profesoresha, uroj që të filoni 5 minuta, para se t'ja filoni mësimit, 5 minuta meditoni me ata fëmijë. A është në plan program, a është medito, është ora jote, 5 minuta, unë e kështu e kam, 5 minuta kemi meditim. Të meditojmë, thjesht të kthemi në të tashmen, të vedisomi për vetin, për frymen, të përjetoj momentin. Garantoj se ata fëmijë do jenë në fund vitit edhe në zonë sa më të mirë, edhe do jenë më ndryshe. Të gjithë juve femrave që mendoni se askush nuk ju don, të gjithë juve femrave që mendoni se nuk jeni vlerë, të gjithë juve femrave që jeni lëndu, jeni shtyp, jeni vra, ta kuptoni se këtu e keni një person që ju don shumë. Ju du shumë, ju përqafoj shumë, ka marrë shumë mesazhe sot, femrat që janë keq trajtu, femrat që janë abuzu, femrat që kanë përjetu dhimbje të ndryshme dhe vërtet një gjoni që apju tham. Edhe për ju ka shpëtim, edhe për ju ka shërim, edhe për ju ka dashurim mjaftueshëm. Ka dashurim mjaftueshëm, këta e keni të sigurt. Por fillon te ju, ti dush më mësu me dash të vetën, ti dush më mësu me a dhanë vetës ato, ti dush më mësu, atër ajo shka ti krejt mund është me dhanë është dashuri e pastër. Uroj të vetëdijsohet populli jonë, vetëdijsohet, jemi mbi 1000 veta këto, kjo është një numër shumë i madh. Uroj të vetë disoni për fuqin krijuese që keni njerëz të dashur. Mos shpërndani, sepse e kam postuni një thanje që e ka thonë Ana Tereza. E kanë ftu me shku në protesta kundër luftës, aja e ka thonë, kur të mftoni për paq, unë do vi. Qa do të thotë, aja ka kuptu fokusin, energjin, krijimin. E ka ditë se nëse merremi me negativet, kanë mund rritë negativet. Nëse merremi me problemin, rritët problemi. Fokusin në zgjedhje njërës të dashur. Fokusin në zgjedhje, se sita, qka të bëjmë ma ndryshe. Dhe jo me folë, me qajtë, me bërtit për problemin. Okej, kanë dodhë. Ka ndodh, tash shka muj me ba ma mirë. Ullu, përqafoje vetën, ullu, duje vetën. Na kanë thonë mare. Mare, kjo marja është energjia ma e ullë që ekzistan. Marja. Mare për trupin tanë. Qysh mare për trupin tanë? Dhe natyrisht se e blokume të çakra seksuale. Mare, torp, mos ashtu, mos kështu, ti zban. Pse, ashtu jën rrit ato? Ashtu jën rrit për vedisoni njerë se ne jem t'ju dhoni generatës tre edukat. Ndrydhje. Kur do jetë që t'jepet lekcionën në shkollë? Ne flasim haptas me fëmin ton rreth seksualitetit. Kam dy djemë në pubertet. Njerës të dashur, e di se dikush ka një zonë, ka një fuqi që me fillu, njerësit presin e dhojnë dhe sa të ndryshon shteti, ose ata në altat rrë dhe na këna me ndryshu, ose thot, deri sa të ndryshon dishka jashtë atër unë e ka me ndryshu, jo, fillon të ti ndryshimi, ti e ban ndryshimin, ti qosh edhe thu, du me ban dishka, unë du me ban dishka për botën, nuk du me dek e mos me ban një ndryshim këto. Ti e ki ndorë. Profesora, profesoresha që jeni këto,
Kërkojeni, kërkojeni që në shkolla të flitet, që të jetë lëndë. Edukata seksuale. Le të flitet, mos ndrydhin këto emocione dhe të ndodhin gjonat e tila njerës të dashur. Se keni ndo një pytje, ma bani, sepse unë më futa ashtu dhe thash le të rjedhin, sepse vërtet njerës të dashur, vërtet disa gjona nuk mund është mi folë për i libra, po për i përvojave tua, dhe mund t'ju them se kam qenë njëri me vetë besimin ma t'ullë, me vetë vlerësimin ma t'ullë, me vetë dashurin ma t'ullë që ekziston, sa që kam mendu dhe mi amar vetit jetën, si shumë femra sot, por qyre ku jam sot, edhe wow, tham, çdo moment, çdo sekond jetës e shijoj, jeta është shumë e bukur, jeta është shumë e bukur. Pastroni veten, meditoni, meditoni, meditoni. Kemi tema, kemi punë na krejt jetën me veten. Për momentin që ti fillon me ndje dashurin brenda teje, e don krejt trupin tanë, e don çdo qelizë trupit tanë, është vetëm ajo që ti mundesh me dhonë. Okej. Okay. Keni ndo një pytje, sepse sot nuk i ka në zyre, thashtë ta baj këtu, po fëmija duhet me fjetë. Si ta hapim zemrën, falni, falni njerëzi që ju kanë lëndu, punoni me falje, dikush thotë smuj me i faljet, apo nuk jetë e ba për atë personin tjetër, jetë e ba për veti, ti e liron vetën. Ti fillon me ndje përsëri dashurin kur ti falë këtë njerëzi që të kanë lëndu. Falja ta, fale vete, se ne mas pari du të me falë vetën. Ne mas kesh që silmi me vetën tonë, jemi ata që kretë kohë një folin vetës negativ. Po prapjen ato që ne kemi ndëgju që na i kanë thonë. A mund të flas haptas me fëmin për seksualitetin, njërën e kam 11 dhe tjetërin 7. Po këtu në Zvicër dikun 5 në klasën, 6-ën, mos jam gabim, sa së në Zvicër nuk kam qenë shkollë, po fëmija mi 5 në klasën, duke të flitet për seksualitetin. Po mund të flasësh pa tjetër. Nuk janë tema, mos i meni tema tabu, du të me heq këtë pjesën e marre. A kuptoni se femrat pasaj që nuk e akceptojnë, nuk pedojnë vetën, po ekspozohen, po tregojnë shumë që knena marre, po knena pëdojnë mu tregu se unë jam me vlerë. Uroj që të futet në sistem, uroj që unë nuk kam, më më kanë ftu disa televizione, unë nuk kam dashur shumë dalë, por unë do e flasë dhe do e flasë për sëri që të futet në shkolla edukata seksuale, të futet në shkolla sepse duhet eduku populli jonë, duhet edukun këtë pjesë që është krejt naturale, është natyrshme, është energji kreative, është kreacioni, është krijim, dhe është energji që duhet me jetu dhe jo me ndrydh, dhe pastaj ndodhin kësi lloj gjanash. Keni ndonjë pyetje? Ngrije zënën ti valit, apo i peshini sa kam folë sonte. Jini njimi veta njerës të dashur, njimi veta, ju të gjithë, çdo person me boni lëvizje i thu dikuj, shkoni, kam profesora këtu brenda. Ju lutem, shkoni kërkoni që të bëhet, mos dveju në Kosovë, tash jam disa dit, le të bëhet lënd, edukata seksuale, le të flitet haptas, le të lirohen zancat, le të amarin si diçka të natyrshme. Klasës 4 në Gjermani që në ka. Si ti mësojmë fëmijet me të meditojmë, meditojnë. Fëmijët lindin meditus, ne i qorientojmë, ne i mësojmë mos me meditu, ma ti fut programe, ti fut mendime, ti fut bindje, loj.
Por edhe njerëz të dashur, kuptoni se me atë terapinë që unë e kam bën sot me advajzën, edhe që është terapu dhe nëna vet përmes sajna. Fëmia janë pasqyra jonë më e madhe. Shumë blokada, shumë bindje tyja, nëse nuk i keni vetëdisu të vetja, shikoni fëmin. Ata kanë mjaft tregu, se i kanë marrë përmes jush. Shikoni të fëmia, fëmia janë pasqyre jona. Edhe partneret po ashtu. Edhe partneret. Shumë gjona, sepse raporti që ti ke pas me babin tën, ose me vllajn, e jeton gati të njëjtin edhe me bashkëshorti. Shumica. Shumica është program. Është program, nuk ekziston realitet si realitet, pos realitetit që ne e verim, pos realitetit që ne e krijojmë. A mundën të me... super pytje. A mundën që... A mendon që mundën më shëru traumat e qikave apo grave të dhunume? Unë kam terapu disa. Disa nga to. Plus kemi pas edhe në retreat, plus njerës të dashur. Po. Shërojnë ato trauma. Shërojnë ato trauma. Kur shkojmë thellë, kur punojmë thellë në disa gjana. Dhe disa spjegime që ja baj. Po, unë kam marrë shumë mesazhe sot femrave, që kanë qaj këto ditë shumë, sepse ju, gjitha ato mlefe u rejtje gjona që janë zgjull këto ditë, mrena jush janë t'juja, që duj me punu ju me to. A, mendoni se femra po zhveshen te për dhe aty një gjdo e keqe, jo. Nuk është aty çdo e keqe. Femrat guxojnë u vesh me vesh çka dojnë, por mënyra se pse e bajnë, do të më pyet vetëm pse pe e baj. Pse apo m'pëlqen kështu apo po duam të tërheq vëmendjen e diçkaj, sepse ajo tregon vetë vlerësimin e ultë dhe vetë dashurinë e ultë. Nuk është, ju thash se është bënë një statistikë në Gjermani të femrave të cilat janë dhunuar, nuk janë dhunuar ato që janë veshkurt. Shumica atyre kanë qenë të veshura normal. Po kuptoni, normal, për mua është edhe kjo normal. Unë kam shoqe që veshën komplet kështu barkun, komplet jashtë dhe askush nuk e ngucë, askush nuk i thot asgjë. Njerëz të dashur, kuptoni fuqinë e pasqyrës. Ashtu si sillemi ne me veten tonë, ashtu si ne. Shiko, kjo vajza 11 vjet ka manifestu disa gjëra që i kanë ndodhur kësaj më 7 vjet, po i manifeston edhe tash të njëjtat. Sepse ashtu ajo sillet me veten e vet. Është sillë, sepse kemi punuar sot, po do punojmë përsëri. Mënyrën se si ti sillesh me vetë është sikur dikush po të lexon, apo kupton? Ti po të lexon ti po të shep, thotë kështu tu si sikur më të shkruan ballt, lutem kështu sillu ti me mua. Pse nuk ndodhen mua disa gjëra? Pse nuk i ndodhen disa njerëz të tjerë disa gjëra? Po kuptoni njerëz të dashur. Puno me veten, e krejt punën që ti ki me veten, sepse ti do të rreqesh krejt njerëz të tjerë, do sillen ndryshe me ty, do të vlerësojnë. Do e di njerëzit, ti tregon njerëzve tjerë deri ku me ty. Duhet i keni edhe ju, ato kufizimet e ju janë njerëz, t'ja qesish diku një kufizim të thush deri këto me mu, bol. Është e shëndetshme, e nevojshme. Okej? Okay? T'jetoni njerëz balancin, edhe të fëmija, se thot dikush, jo, unë i liroj fëmina një, okej, okay, edhe këtu një loj balanci. Sepse ti e përgjegjës se deri sa ata tri, ti e mentor i fëmijëve. Me një dorë lëshon, me tjetrën dorë ngre ka pa. Kjo është balanci njerëz. Njëjt me gjitha gjonat. Jetoni balancin. Unë kisha shumë më dalë për televizion e me arë me bo non-stop seminara gjona, por nuk du me hub balancin. Unë jam edhe nën, kam edhe role tjera. Balancin njerëz shikoni. Jetoni. Kur gjo nuk duhet edhe krejt ashtu, wow, kur gjo mos me dit, as mos me... Sot shumë fmi po i edukon TikTok-u. A din ti se shka shikon fmi a ju të arditen? Pse? Atër ti thu se unë jam në shtepi, por rinë shtepi, kurse fmi a ju shikon dhe ti nuk e din as shka shikon. Ashtë përgjësie jotja, është përgjësie jotja. Angela a thot shumë bukur, veshja është një zgjedhje personale, nuk është një ligj si duhet të vishim me kështu si puna, veshja është komplet një budallak me mungesë dijeni. Okej.
Nuk është vërtet njerëz. Mos e mendoni sepse më ka ardhur keq që janë kërcënu keq edhe janë shah. Dhe kush është shah përsëri këta që janë di keq, se kanë pas dhimbjet e veta dhe kanë shah Dafina Zeqiri, kanë shah disa këngëtare dhe më vjen shumë keq sepse pse më i bën ato gjana. Apo ndihesh ti po për shah dikan për munditi pak më lehtë se je për momentin tim. Okej, stop na, pse po ndjeju në kaq shumë dhimbje? Pse po më dhem kaq shumë? Çka kam përjetuar unë? Nuk duhet, ajo është arti, është këngëtare, është mënyra e saj. Lejoni njerëz. Kjo është arsye sepse ju nuk i lejoni njerëzit tjerë me jetu ashtu si dojnë, është sepse ti vet nuk ja lejon vetes. Dëgjo shumë mirë. Ti paragjykon shan njerëzit tjerë sepse ti vet nuk je vetvetja, nuk ja lejon vetes me jetu ato se çka ti don, e atëherë shan dikën tjetër që ti mundi më mirë. Pse e ban këtë? Pse? Nalu vedisoju. Vedisoju. Mos e ban ma. Mos e ban ma. Njerës të dash, unë jam shumë e bindur se ne të gjithë dini se kur desim do të denohemi ashtu kështu, ato gjana ote un nuk funksionoj, në fakt nuk ekzistojnë, sepse un kam arrit një gjendje që e di se kush jemi dhe nuk ka dënim e kësi lloj gjana, por e kemi një review, kur desim ne do shohim komplet jetën tonë, se kanë kemi prej, kanë kemi lëndu, gjitha gjana do, krejt si film do shikojmë edhe një herë krejt jetën tonë, ata po, jam e bindur sepse ka njerëz që kanë pas vdekje klinike, ka njerëz që kanë pas vdekje që kanë shkruar libra që kanë shpjeguar këto gjëra. Edhe njerëz të mrekullueshëm, njerëz të mrekullueshëm. Banu ti, i ti shembulli që dëshiron ta shohësh në botë ose ndryshimi që ka thënë Mahatma Gandhi. I ti ndryshimi që dëshiron ta shikosh në botë fillon te ti. Pyte vetëm pse janë zgjudhi sa gjona, pse kam urrejt, pse, kush jemi ne me dënu njërës, pse njërës të dashur. Unë nuk e miratoj asë gjatë që bojnë njërës të tjerë, e bojnë nga dhimbjet e tyre, nga lëndimet e tyre, nga ndrydhjet që kanë bo. Por besom një njërës, asë prindrit, asë rethi atyre që kanë bo, ato nuk janë asë një të ndi mirë. Dhe nuk kemi drejt një të dërgojmë atë shumë negativitet, atë shumë mlef, urrejtje, gjitha ato, por pyt një vetën njërës, pse janë zgjuka shumë emocione negative, kam pas edhe në empati dhe krejt, por nuk kam mujt dhe nuk munde me ju rejt, asë një personën këtë botë, sepse e di se krejt që bojnë kësi loj gjanash, kanë diçka. Ata nuk janë lindur kriminela. Ata nuk kanë linda shto. As kush nuk ka linda shto njerës të dashur. Diçka kanë përjetu këta njerës. Dhe është diku në shkrume, sepse unë kam lexu dyjat, mendoj në Biblën është të shkrume, thotë, mundet me gjujt me guri vetëm ai që nuk ka gabu as njëherë. Daloni njerëz se paragjykimi, kur paragjykoni dikan, juve ju ban mundi shumë keq. Ju ban mundi shumë keq. Ndaloni, para se ta shkruani një koment negativ, ose t'ja jepni dikuj një kompliment të kundërt, ose po e marë një mesaj, ose një diçka. Nalu edhe pyetu thuj, pse jam te e bo këta? Po du me ndi, po du që ajë tjetëri me ra ma poshë, unë mundi ma mirë, sepse po ndina keqë mrena meje. Vedisoju, sepse pe e banë. Vedisoju. Uroj që kam dhonë mjaftushëm mesaje, kam dhonë atë energjinë, kam dhonë atë pse ne kam bo këta dhe shpërndani njerëz. Nuk është për mu, nuk më duen mu këto farë loj gjanë arse unë e di vlerën teme. Por shpërndani që kuptojnë gjitha femrat, se ato e kanë vlerën e vetë, e kanë vlerën e vetë,
pa ja dhon një mashku ose pa ja dhon dikush tjetër dhe mos reflektoni vetë vlerësim të ullët, mos ja tregoni ati tjetërit se ti ke ma pak vlerë, mos e vlerësodi kanë më shumë se vetën, vlerësoj e vetën dhe ti do vlerësosh pastaj edhe njerës tjerë. Por vetën s'pari, është detyre jotja që ti me bo vetën t'lumëtër, është detyre jotja që ti me adhon vetës ato dhe jo me kërku nga jashtë dhe ti me pranu në gjithë shka. Okej? Okay. Atëherë njerës të mrekullushëm, unë nuk kam ujtë mi lexu kret mesazhet, shumë mesazhe, por kur ta lan live aty mund të komentoni, mund të shpërndani live femrave, vajzave, pa marë parasysh, nanave, babave, djemve, sepse vërtet duhet në të gjuhë dhe ata se vlerën e kemi të njejtë. Nuk jemi të njejtë, se të gjithë cili e ka detyrën e vetë në këtë tokë dhe dy gjinit nevojitën, por vlera është njejtë, sepse gjithë cila gjinit e ka atë funksionin e vetë. A o meritën e paskëm këtu. Njerës të mrekullushëm, atëherë ju uroj një natë të qetë, një natë të bukur, uroj që dikush ka mujtë me shëru vetën për mes këtyne fjalëve, për mes kësaj energjie sonë të këto, dhe uroj që ta kuptoni vlerën e juve, punoni në vete dhe i rritvini të dashurije, mos u nalni se ju jeni kjo dashuri, ju jeni kjo dritë, dhe thjeshtë, ju dua shumë, ju përqafoj shumë të gjithëve, natë të bukur krejtë, natën e mirë njerëz të mrekullueshëm, natën.